Ka dështuar me sukses plani i Serbisë për zhvilluar një seancë të posaçme në OKB kundër Kosovës. Muaj më parë, Aleksandar Vučić kërcënoi se do thras Këshillin e Sigurimit, shpresën se bota do dilte kundër Kosovës, por plani i tij ka përfunduar në kalendat greke. Askush deri më tani nuk e ka përfjellur kërkesën e Serbisë, ndërkohë që Sharra i ka mbetur në gozhd me Shqipërinë. Vendi ynë ka marrë presidencën e Këshillit të Sigurimit dhe ambasadorit, Ferit Hoxha e ka bërë të qartë Beogradit se nuk ka shanse të mbahet një mbledhje e tillë. Ky dështim është pranuar edhe nga vetë presidenti serb Aleksandar Vučić. Shpresat e tij janë varur tek Rusia dhe Kina. Do të kemi një seancë të rëndësishme të asamblesë përgjithshme të OKB-s nga data 19 deri më 26 shtator. Atje do të zhvillohet disa takime jashtëzakonisht të rëndësishme me përfaqësues të qeverive dhe zyrtar të lartë nga e gjithë bota, ku përsëri do të përpiqemi të prezantojmë Serbinë në mënyrë dinjitoze dhe të përgjegjshme. Ju lutem përfaqësuesve të BE-s dhe SBA-s, si dhe miqve tan tradicional Kinës dhe Rusisë, që të shohim realisht situatën në Kosovë, se kush prodhon trazira dhe konflikte, thaj. Më herët ishte edhe Ivica Dačić që pranoi se pavarësisht lobimeve që ka bërë Beogradi për të mbledhur OKB-n, nuk ja ka dalë dot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.